Ambasada Pink LGBT pronë bashkëpunim me bashkinë e qytetit të Durrësit, zhvilloi pranë sallës së këshillit bashkiak trajnimi një ditor konceptet LGBTI dhe ofrimi shërbimeve miqësore. Aktiviteti u zhvillua në kuadër të iniciativës përmirësimi jetës së personave LGBT në nivel lokal komunitar dhe u ndoq nga një grup ndërsektorial me përfaqësues të drejtorive të ndryshme pranë bashkisë Durrës. Trajnimi u nda në disa pjesë. Në këtë takim, u diskutua në mënyrë më kritike, perceptimi kolektiv mbi orientimi dhe identitetin gjinor, duke vënë theksin tek mungesa informacionit në programet arsimore, si dhe në keq informimin dhe keq interpretimin e identiteteve LGBT. Drejtori i ambasadës Pink, Artan Karoli, shprehet. Ideja e kësaj është që të fuqizohen persona të cilët të punojnë në institucione publike dhe në këtë lloj mënyre, në qoftë se ka raste të cilat janë persona LGBT, LGBT, njerëzit të cilët punojnë në këto institucione din të komunikojnë dhe din të kanë atë mënyrën për të sjellur më mirë, domethënë ose si të them, janë të trajnuar për të sjellur dhe për të përballur me rastin. Ka rezultuar raste të tilla në qytetin e Durrës? Normal që raste të tilla kanë në çdo qytet, si me policinë, si me shkollat, si me institucionet, dhe normalisht që ka dhe momente ku mësuesi nuk ka aftësinë për të përballur me një rast të tillë, kështu që është tepër e nevojshme që personat ku punojnë si publik, të cilët punojnë në institucionet të tilla, të kenë aftësinë që të dinë të komunikojnë dhe të dinë të përballen dhe me çështjen. Gjatë këtij trajnimi, pjesëmarrësi diskutuan në mënyrë konstruktive çështje si martesa, adoptimi, lindja e fëmijëve përmes fekondimit in vitro, diskriminimi i vajzave dhe grave në tërësi dhe pasojat e rënda të diskriminimit dhe përjashtimit. Përmes pranisë së ekspertëve të shëndetësisë, u vu në pa edhe problemet që lindin në shëndetin fizik të personave, çka shkaktohet gjerësisht për shkak të frikës për të identifikuar, mungesës së informacionit dhe paragjykimeve.